Varka e parë e madhe me vela, pjesë e turnit i Giorno dell'Italia a vela, ishte e para që mbriti gjatë fundjavës në Durrës. Capello Rosso, u nis më datën 5 nga provincia e Catanzaros, u ankorua në portin e peshkimit në Durrës. Ky event sportiv synon të shërbejë për promovimin e turizmit dhe bukurive të qytetit dhe vendit, ndaj dhe është vlerësuar me prioritet. Institucionet e rëndësishme në nivel qendror dhe vendor organizuar pritjen zyrtare të këtyre mjeteve. Durrësi është një nga 10 ndalesat e turit italian të varkave me vela, ku garojnë 30 mjete lundruese në 3 disiplinat të ndryshme offshore, inshore dhe borders. Ky vit shënon edicionin e 4 të këtij eventi të rëndësishëm.